Interi mposhti Atalantën me rezultatin 1-0 në Bergamo, falë një gabimi të Berat Gjimshitit. Berat Gjimshiti gaboi në minutën e 65 me pasimin e tij në mbrojtje, kështu që përfituan zikaltrit duke shënuar me Lautaro Martinez. Kështu Interi e mbylli vitin me një pikë më tepër se Milani në renditjen e Serisë A. Ndërkohë, trajneri i Atalantës Raffaele Palladino në fjalën e tij pas ndeshjes foli për episodin që çoi në golin e vetëm të Interit. "Në fund të ndeshjes e përqafova Gjimshitin, sepse ai zakonisht nuk i bën këto gabime. Janë episode që ndodhin dhe nuk mund ta fajsoj. Kemi gabuar në zgjedhjet përfundimtare, kemi pasur edhe disa raste si ai me Samardzic. Kundër këtyre skuadrave si Interi duhet të shfrytëzosh rastet, sepse nuk të lejojnë shumë", u shpreh trajneri i Atalantës.